Do të lutesha të kini biletat në dorë. Më gni, bode rrëtullove se jam more më tiketën. Atere, Lorik, shumë falemderit që pritë e deri ka gjmonë, por ka lezet të japësh të qmime të dashën. Atere, Loriku do të rejt biletën e parë që është topi me firman e Lorik Canës. Atere, i dashur mund të trishni një biletë. Do një syze, apo e shikoni? Numëri 37-36-945 37-36-945 9-4-5 So, 3-7-3-6 Ka fitues? Po pse më dalin 2? 37-36-945 Lorik të lutem dhe një 37-36-945 9-4-5 Tre numërat e fundit. Ta verifikojnë. Është regull, Lorik? Është regull. Atere, ju fitoni topin, kapiteni i skuadrës Atleti Stars. Fiton topin, po ja do të nasilin, mos kimera. Mund t'i kema do të qmimet këtu ju lutem, se po na iki fituesin pa qmimet. Se na vinë me tiketa dhe na iki bosh. Atere, me tim, ku vajti fituesin? Ajde. Një kapiten me gjendar, ja doron një kapiteni. Kjo e lopë duhëm në më dërzuar. Po, një dërzuar, po jo akoma, se kemi akoma bileta për të treqër. A, bravo. Atere, është qmimi tjetër, që është bluza e kapitenit të kombëtares, numërin i dashur. Është 37-37-174. Edhe një, 37-37-174 37-37-174 Kontrolloni biletat 37-37-174 Kapitues, po është një zonë, pa tjetër Këtu të lutëm, këtu Pse të në në? 3-7-7-1-7-4 Apo ja? Sa të është? Po dikush më këmë nështonë Pse të në? E kryetar Kush gruaj e kujto? E kryetar E po miro ka blenë bileta fitojte Po mirë më falë Ju bërë në nënë pa blerë biletë, ta një ka blerë biletë. Nënë, thotë. Pa të pëjtëm që të fitosh duhet... Gabim, është me bukura, se bluzën Loriko e ka arruar në Romë, e di kur të divizojës pas të jamësh. Me postë dhe një. Jo, është të vërtetë, sepse nuk e kemi bluzën këtu, e arruar pa dashur Loriko në Romë, dhe do t'i vim pas dhujave, shu ajo në zbutet vazhdojmë i dërshme ta mori papa bluzën ta mori papa ta papa është numër një, pëse që është numër 5 ta për bërra me qëllim okej, dëruar vazhdojmë me biletën tjetër përzi pak se të gjithë thot në duke që kërë e bëjmë është një qantë shumë e bukur $300 Për femra, oh me, luma jo nuse që do t'a mbushu plot. A të në Lorik? 37-37-266 Pra numëri i fundit është 266? 37-37-266 37-37-266
37 37 266. Çanta. Përpresim përfituesin ose fituesen. Next. Në s'ka next, do presim dhe 30 sekonda. 37 37 2 6 6. Nuk ka fitues? Do ke shkuar të frerë. Okej, kalojmë një bilet tjetër. Alili, hodhe të gjitha poshtë të dashur. Okej, Lorik. Bëni një zonjë të lumë tërë. Atere? 37 37 053. So, 37 37 dje që është 053. 053. E shikon pra. E shikon pra. Që kur luam fiton. Ajo është. Jo, jo. Okej. No, no, no. Gratë të do, no, no. Jo, bileta është në regull. Nuk është kjo? Gratë thonë, no, no, no. Më fali, po nuk të të bani ju qatë, të të bani gratë. Është kruaja e ti. Yes or no? Lorik, fute një firmë këtu i dashur. A? Për për jashtë, se jashtë të fshiet. O, sa e bukur është kjo. Të gëzoj, të gëzoj zonja. Edhe erdhi momenti, është momenti më i bukur. iPhone. Sa bën? 1100. 1100 dollar. 1200. Kini edhe faturën që ati që nuk i pëlqen, mund t'a kthej përsëri tek dyqani, merrni në cash. Edhe shpani në Bahamas, gëzohemi. Edhe në Lorik i dashur. O, bo, bo, sa emocione. Po pak muzik nuk ka këtu, ma. Bo, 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 bo. Drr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 r
шта? 00... Odnosno tvoj pes. Jo, 003. 003! Wow! Ja nikad budu ja bez djadu. Ja pruši. Pa na filim do të kontrolojmë biletën. Lorik? Po, është e sakt. Është e sakt. Nga Lorik Cana, po e me. Ta gëzoshi të ashtu. Lorik, qëfar të them tjetër? Një falenderim tepër tepër të veçantë. Je njëri tepër i veçantë. Dhe jemi krenar që të kemi mes nesë. Unë po ju lot me artistin rregullueshëm Sinani, që e kam shumë ngjë do e shoh pas 2-3 dite. Ju falenderoj të gjithëve, ju dëshiroj gjithë më të mirat, me shumë begatim familjes tuaja dhe sa më shumë mirëqenie. Ju pafshim. Faleminderit. Kurse për fëmijët që do e shoh nesër mëngjes. Lorik Cana. Dhe tani i mrekullueshëm Sinani na salizion. Kur po me zvet, su me të nga.
nuk e di.